do të dalemi me vatrën, por sigurisht që kam dëshirë që të bisedoj edhe situatës dhe çështjes aktuale që mbretëron tek shqiptarët, edhe ajo është pjesa politike dhe ekonomike dhe zhvillimet e përgjithshme në Kosovë, Shqipëri dhe viset shqiptare. Si që dini edhe ju, vatra përfaqëson tër kombin shqiptar dhe gjithë diasporën shqiptare pavarësisht se ku jetojnë dhe vendi i origjinës së tyre. Do të thotë mundesh me qenë nga Peja, apo nga Vlora, apo Medveqë, Bujanovci, vatra përfaqëson interesin kombëtar. Ju e dini, vatra është formuar 3 muaj para formimit shtetit shqiptar. Profesor Beqiri mund të elaboroj më mirë se unë, por një gjë është e qartë, që atëherë kur është dartë më shumë të flitet për shqiptarët, kanë qëllu, jo rastësisht, kanë qëllu dy personalitetet mëdha shqiptare, me për masa ndërkombëtare, si që është Fajkonica dhe Fanoli. Fanoli në një kohë caktume, kur Shqipëria ishte në telashe, ndoshta ndaj tërsisht nga vendet që në rrethonin atë kohë, që janë aktuale dhe sot, një pjesë për tyre janë në miqë shqiptarëve, por ka dhe tijlë që ende kemi kanë qasje negative ndaj shqiptarëve dhe zhvillimeve tona kombëtare. Është Fanoli që u lut presidentit Wilson ta ndihmoj Shqipërinë dhe ta shpëtoj Shqipërinë nga ndarja. Sigurisht që në periudhë goxha të gjatë këto punë dhe procese kanë marrë kohë dhe nuk kanë qenë të vështira. Dhe edhe gjatë sistemit monist ka koincidu që shqiptarët nuk e ndalë asnjëherë, por e kanë mendu të ardhmen e shqiptarët bashkuar dhe të lirë në proceset demokratike. Kulmi më i madh dhe i proceseve më të mëdha që ka ndodhur për të mirën e kombit është periudha viteve 1990 deri tek pavarësia, shpallja e pavarësisë së Kosovës. Këtu ndërlidhet edhe emigracioni që vin nga vise tjera, jo vetëm nga Shqipëria, por nga vise tjera shqiptare, siç është Kosova në atë kohë më të madhe. Dhe edhe pjesa negativitetit që ka qëndru në atë kohë, pse të rritë dhe të rejat, pjesa intelektuale është larguar nga Kosova dhe forca edhe e punës, 20 vite më vonë, nëse elaborohet dhe shikohet thellë, shifet qartë që ka qenë edhe një dhuratë edhe nga Zoti. Sepse, mua ta njerës të cilët ikën në vitën 1906 dhe 12 nga Shqipëria dhe lanë Shqipërinë, njëtit njerës, ndikun që Shqipëria të formohet dhe të mbahet gjallë, mos të fundosët, mos të ndahet. E njëta gjë ndodhi në 1919, historia u përsërit. Të gjitha 33 intelektual, kuqi punëtore, i patriot, ikën nga Kosova, dhe ne menduam që zbrazët Kosova pasaj do tjetë me letë për okupatorin të realizoj qëndrimet dhe aspiratat e veta, ndodhi e kunder ta. Këta njerëz u organizuan dhe krijuan një lobim enorm, që nuk kështë e pandër një herë historia shqiptarëve. Vitet 90-a janë vitet më të ndryshme. Në vitet 90-a vulkani, atomi dhe substanca vulkanit vërtet për liri, demokraci, si në Shqipëri, ashtu dhe për drejtat e Kosovës dhe liria Kosovës, liria për hershme, erdi. Kjo është fal intelektualve dhe fal vullnetit të fuqishëm, të pa kontestueshëm të mërgatës shqiptare apo diasporës shqiptare që të quhet. Këtu ka ndiku me të madhe ka ndiku filozofia pa zëvendësueshme, pa kontestueshme e presidentit historik Kosovës, doktor Ibrahim Rugova. Ishte një ndër personalitetet e para shqiptare dhe deri me tani mbetet një nga të vetmit individ, lider dhe filozofi politike e cila e mahniti Evropën dhe e gëzoj,
po them sinqerisht, e gëzoj politikën, diplomacinë, Kongresin, Senatin, Shtëpinë e Bardhë dhe State Departmentin në Amerikë. Ishte një çasje krejt e paparë ndonjëherë në Ballkan, dhe kjo çasje e vuri, e tregoj dritën e fund tunelit me origjinën e vërtet të shqiptarve në Ballkan. Do të thotë kultura, aristokracia dhe mendimi paqësor, filozofia diplomatike dhe paqësore e rrugovës, e sjelli dhe i hapi dyrt për gjithë shqiptarët kudo që kanë jetu. E për më së shumti, i ndimoj zhvillimi demokracisë në Shqipëri, i cilin periudha caktume ka qenë ngutshëm dhe nuk ka qenë edhe shumë admirues për diasporën shqiptare. Tani këto periudha kanë kalu, ashtu si kanë kalu. Unë mund më thënë që personalisht a jam i kënaqur me proceset politike dhe zhvillimore në Kosovë dhe Shqipëri, sigurisht që nuk jam. Por unë mund t'ju sigurojë edhe një gjë, që asnjëherë kombi shqiptar, tani po zgjerohem një çik më shumë, kombi shqiptar nuk ka qenë më mirë dhe në pozicione më të mira si komb për t'u zhvillu, për t'u triumfu dhe për të ardhë dhe bashku me familjen e madhe perëndimore. E këtu më së shumti lidhet miqësia e përhershme dhe vëllaznore me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do të ndalem në temën aktuale, nuk du më zgjat shumë, nuk du më mbajt shumë këtu, prandaj do ta ndaj temën aktuale, e cila është Kosova. Edhe është shumë më siguri, është pranë zemër për mua dhe gjithë juve, dhe jam i sigurt që keni dëshirë ta dëgjoni edhe mendimin tim. Në nënshkrimin e marrëveshjes së Kosovës në Washington, unë kam pas fatin ku punu edhe me senatorin e famshëm, një hero amerikan, një hero shqiptar, sepse ka bo aq shumë për shqiptarët sa që në tarmë në afër do të shkruhen doktrina dhe filozofi rreth mendimit, qëndrimit dhe punës e tij që e ka bo për të mirën e kombit shqiptare, në veçanti për lirinë e Kosovës, për pambarësinë e Kosovës. Në vitet 90-ta shqiptarët kanë bënë një punë të madhe në lobim ka shi qeshtjes kontare, sepse në fillim vitet 90-ta jam dëshmitar unë që Washingtoni nuk ka qenë informuar për Kosovën dhe për perspektivën e Kosovës, për bashkimin e Kosovës me familjen perëndimore i veçantë, i pavarur, i lirë. Do të thotë deri nga gjysma ose e triumfimi ose rruga e fuqishme e Kolosit dhe filozofisë së madhe rrugoviste, e cila e mahniti Evropën dhe Amerikën me qëndrimet e saj dhe e ktheu në substancë kombin në shqiptar, neve e dim e fare mirë kush jemi, qarë për ju është kemi kaluar historike, 500 vjeqarin ndër përandorin Osmane dhe pastaj me Serbet dhe okupus tjerë. Për herë të parë, filozofia rrugoviste dhe një gjë tjetër që erdhi drejt nga i madhi Zot, ishte edhe puna, vepra dhe digniteti i madh shpirtëror që dolin si përpaqe. Për herë të parë, po them, një ndër personalitetet më të mëdha të botës, që nga Musaj, Jezusi, Muhamedi apo të tjerë profet, erdhi e shejtja jonë Nën Tereza. Prandaj Nën Tereza dhe qëndrimet e saj ka shi botës, ka shi demokracisë, ka shi ndimave të njerëzve cilët janë të shtypur dhe të varfër, dhe filozofia fuqishme rrugoviste kanë qenë dy shtyllat më kryesore të cilat i kanë hapë të rrugë shqiptarëve në perëndim. E posaçërisht në ndërtimin e një lidhje të fuqishme dhe të përhershme organike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jo rastësisht e përmenda këtu, sepse nuk do të ndalë më një herë tek nënshkrimi marrëveshjes që është bërë mes qeverisë së Kosovës dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si dëshmitar i procesit dhe Beogradit, zyrtar. Amerika ka qenë me ne
qenë nga Wilsoni. Do të në ka ndimu më bo shtetë dhe e ka ndimu Shqiprinë mos nda. Qëka që ka qenë? Kështë Shqipri që sot. Amerika është I vetëmi vend që ka insistu në formimin e shtetit Kosovar, Kosovës. Ka insistu. Gjitha vendet tjera, sot do të ishte rezoluta 1244 në Prishtinë, si kur mështë ishte kongulja e diasporës dhe suportimi enorm I qarqeve diplomatike në Washington, Kongresi, Senati dhe Shpia Barnë. Në nënshkrimi marveshjes është betonim I mardhenjive të përheshme me shtetet bashkuarat Amerikës. Amerika e liroj Kosovën, e beri luftën, shpenzoj miliarda dolar që ta largoj okupatorin në Serb nga Kosova, një herë për gjithmonë. Por tani I vuri bazat e zhvillimit ekonomik dhe për herë të parë po bën investime enorme, cila investime nuk janë të dedikuara vetëm për Kosovën ose Serbinë, por janë të dedikuara për Ballkanin Perëndimor, duke marrë këtu parasysh edhe Shqipërinë. Ne si diaspor kemi kërkuar qartazi nga administrata e presidentit Trump, dhe posaçërisht të deleguar I tij special siç është ai ambasadori Genel, që në investime duhet të merë pjesë edhe Shqipëria, sepse është jetike për Kosovën dhe Ballkanin Perëndimor. Asgjë e mirë nuk mund të sjellë rezultate ose investime mëdha që mund të bëhen në infrastrukturë dhe vende tjera të cilat do ta rrisin punësimin dhe do t'i mbajnë të rritë dhe të reja mbrenda në Kosovë, nëse kjo nuk ndërlidhet me Shqipërinë. Dhe këtu kemi marrë një suportim të fuqishëm nga ambasadori Gernell dhe administrata Trumpit që shqiptarët të vinë me projekte, të vinë me projekte serioze dhe kjo do të realizohet, do të ka analist ndryshën që I thojnë vetit analist dhe ka lider cilët mendojnë që e në lider që në nënshkrimin e marveshjes e marrin pak më ndryshe në nënshkrimin marveshjes ekonomike me shtetet e bashkuarta me Beogradin që si dëshmitar dhe in force me shtetet bashkuat Amerikës e këtu në veçanti me prezidentin Trump është një ndër arritjet më të ndaja dhe unë e quaj me plët fjalë është një marrëveshje historike e cila e marrëveshje e betonon marrëdhëniet e përhershme mes shqiptarëve dhe shtetet bashkuat Amerikës unë kësha pas dëshirë me vazhdua dhe me tepër por do t'ja la sepse profesori respektuar e tha një fjallë shumë të mirë dhe prej fjallë gjitha fjallët mirë, a tha dhe një që me knasësi do të pranoja Zoti Berishën të jetë pjesë e ligjerata aftu me student dhe edhe këto tjera të pojlo se margjohën fjallë pastaj, une me knasësi do të marë pjesë në zhvillimet e këti universiteti, me knasësi do të punoj që të cilë dhe edhe lidhe të reja me universitetet tjera në New York edhe Amerikë në përgjësi, do t'i ndërtoj urat cilat urat do të qëndojnë përherë dhe do t'i mbojnë edhe në vendisimin dhe zhvillimin edhe më të mirë profesional të studentve që do t'i ndikon edhe të ardhmen e Shqipëris, të ardhmen e Shqiptarve, ku do që jetojnë në Balkan. Profesori respektuar, të falenderoj